Mirë, do të kemë një tjetër komunikim, do të shkojmë në qytetin e Shkodrës për të komunikuar me Teodor Gjergon nga pamjet e drejtë për drejta. Teodor, duket se nuk ka reshe shiu dhe as erë. Si është parashikuar përsa i përket të Shkodrës, duke qenë se ndër vite ka pasur probleme me përmbytjet? Fakt duket i lirë pjesa më e keqe tashmë ka përfunduar, prej pak të një ore ka që reshet e shiut janë ndërprerë dhe duhet themi që situata në të gjithë qarkun e Shkodrës duket se po vjen drejt përmirësimit. Problemet e shkaktuara brenda në qytetin e Shkodrës tashmë janë zgjidhur, edhe në zonën ku është rrëzuar pema dekorative e qytetit të Shkodrës tashmë është larguar dhe është bërë largimi i mjeteve të cilat ishin të zëna poshtë saj, ndërsa duhet të themi që në të gjithë qarkun e Shkodrës e vetmja zonë e cila ka mbetur problematike bëhet fjalë për rrugën që të shpihen në drejtim të Thethit, konkretisht në aksin ndërlyse i Theth, ku si pasoj e shirave të shumt ka pasur rëshitje dhe të dherave duke bërë që rruga të vijojë të jetë bllokuar edhe në momentet që flasin. Ekipi emergjencave civile pranë prefekturës së qarkut të Shkodrës ndodhet në terren dhe po bën të mundur sa më parë të edhe ky aks të jetë aksesueshëm për të gjithë ata të cilët duan të vizitojnë Thethin gjatë fundjavës. Duhet të në fakt që i gjithë qarku i Shkodrës që nga mëngjesi ditës së sotme ka qenë i përfshirë nga reshje intensive të shiut dhe nga erë forte e cila ka shkaktuar edhe probleme me furnizimin me energji elektrike kryesisht në zonat e thella malore në bashkitë e thella të Pukës, por gjithashtu edhe në zonën e Vermoshit, pjesë e bashkisë së Malle ka pasur ndërprerje të energjisë elektrike. Gjithashtu duhet të thënë që edhe në disa pjesë të qytetit të Shkodrës ka pasur përkohësisht ndërprerje të energjisë elektrike, ndërsa tashmë 98% 99% e qytetit të Shkodrës vjen të ketë furnizim normal me energji elektrike. Paktën nga sa po shohim terren i lirë, duhet thënë që situata është e qetë dhe edhe sipas njoftimit zyrtar tashmë të policisë së shtetit duket se qarku i Shkodrës nuk përfshihet në ato qarqe të cilat priten të kenë rreshje intensive shiu apo erë. Por gjithsesi duhet thënë që ekipi emergjencave pranë prefekturës së Shkodrës dhe bashkisë së Shkodrës ndodhen në terren për të menaxhuar situatën. Po, të përshëndes, Teodor, të falenderoj për gjitha informacionet. Mirë.